Gjysma e Tiranës pa drita në 3 ditët e ardhshme. Tirana pritet të ketë kufizime me energjinë elektrike në 3 ditët e ardhshme. Sipas njoftimit të OSHE-s, bëhet me dije se shkëputje do të ketë në disa lagje të Tiranës. Për shkak të punimeve të planifikuara në stacionin Uzina Traktori, në datat 11-13 mars do të stakohet energjia elektrike gjatë intervalit kohor 9-13:00. 11 mars, pa energji do të mbeten rruga Pasho Hyso, Krye Gjushata, Poligrafiku, Burgu 325, zona pran depos ujit, rruga Todi Shkurti, pran palateve Grand. 12 mars, pa energji do të mbetet zona pran sanatoriumit. 13 mars, pa energji do të mbetet zona pran ish uzinës traktori Shkoz, pjesërisht.